Secilit prej nesh I ka ndodhur që duke ecur në rrugë dhe jo vetëm familjar ose fëmijë t'i kenë kërkuar para. Për shumë familje që nuk kanë të ardhurë ekonomike dhe nuk kanë një strehë mbi krye, kjo u shndruar në një mënyrë jetese. Madje nuk mungojnë edhe të ardhurit nga qytetet e tjera të Shqipërisë. Vim në Durres se këtu ne japin lek. Thot kjo familjare. Vini në Durres nga Fieri. Këtu nxjerrin bukën në fjev nuk na japin, këtu na japin. Po lypin po bukë, sa të nxjerrin të ushqejm fëmijë 3-4 mijë lekë. Jetojmë 6 veta në një kasolle dhe ly për bukën e gojës. Sqaron ajo, duke I bërë thirrje kryeministrit të vendit që t'i mundsoj ndihmën ekonomike. Të mendoj kryeministri Edi Rama, unë kisha një ndihmë ekonomike, ma kam prerë komunë e Levanit. Unë vdes për bukë tani jam 6 veta, nuk I ushqej dot fëmijë dal për lyp. Me një kasolle jetoj.